Në kopë shtet sekrete të muzikës dhe pikturës, kështu titulohet këtë vit Bienalja e Muzikës Klasike, që do të zhvillohet në Durrës nga data 1 deri në 10 kusht. Bienalja Netët e Muzikës Klasike vjen këtë vit në edicionin e saj të 10 dhe organizatorët dhe interpretuesit janë në provat e fundit të eventit më të rëndësishëm të muzikës klasike. Aktiviteti do të zhvillohet në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu. Këtë vit Bienalja, sipas organizatorit dhe violinistit Florian Vlashi, fokusohet mbi bazën e numrit 3 të përkryer, fillimi dhe fundi, dhe ati biblik 7. 7 netët konceptuar si një shëtitje në kopshtet sekrete të muzikës dhe pikturës. Bienalja këtij viti vjen me tematikën muzika dhe piktura, me një titull sugjerent që quhet Në kopshtet sekrete të muzikës dhe pikturës, një titull që është marrë nga piktura e famshme e El Boscos, Jeronim Bosch, që quhet Në kopshtet e knajsive. Është një triptik i shekullit 16, fillimit të shekullit 16, që është ndarë në tre pjesë, në triptik. Pjesa e parë që është Parajsa, pjesa e dytë që është Knajsi toksore dhe Ferri muzikor. Në bazë këtij kuadri, në tre ndarjet, është ndërtuar bienalja jonë me këto ndarjet. Gjatë netëve të bienaljes do të ketë një harmoni mes muzikës dhe projeksioneve të pikturave, tingujt dhe interpretimit të artistëve shqiptar dhe të huaj. Kemi vënë natën e muzikës baroke, që është muzika e Pergolesit, me dy këngëtarë që vijnë nga Prishtina, Kaltrina Miftari dhe Safet Berisha, praktikisht janë këngëtarë shqiptarë të muzikës baroke në majat e interpretimit të këtij stili. Pastaj vazhdojnë në kuartetet e fundit të Beethovenit me kuartetin e Kremonës, që vjen nga Italia, në bashkëpunim me violistin tonë një orë Arben Lozi, muzika spanjolle nga sonatat e shekullit 17 deri në ditët pra që deri në fund të shekullit 20, me pianistën Etrita Ibrahimi në sonatat e Lujun. Pastaj muzika shqiptare me sekretet e zbulimit e fundit të dokumentacioneve të hershme dhe të reja. Vlashi siguron se kjo do të jetë një bienale për të mbajtur me ngjatë dhe plot surpriza. Kjo lloj mbrëmjet me plot surprize me zbulime që organizon Edmond Buraja, profesori nga Durrësi i Universitetit të Arteve, dhe për të vazhduar pastaj me natën e muzikës moderne, që është muzika e Strausit dhe e Schönbergut, shkollën e 3 Vienës, e cila vjen me pikturat e Klimtit, kombinohet me pikturat e Klimtit. Festivali mbyllet me natën e fundit, që është violoncellisti francez Marc Copei, ndoshta më i madhi aktualisht në Francë, i cili lëviz suitet e Bachut. Është një mbyllje në kulminacionin e një mbrëmje të paharruar. Bienalet e muzikës klasike dursake, por organizatori Florian Vlashi janë përpjekje që të tingëllojnë si vazhdimësia e një koncerti pa limit.